Kryeministri i Kinës, Li Qiang, i ka ofruar Australisë dy panda të reja gjigande gjatë vizitës së tij në kopshtin zoologjik Adelaide. Pandat e reja do të zëvendësojnë ato ekzistueset në kopshtin zoologjik të quajtur Wang Wang dhe Funi, të cilat janë lajmëtar miqësor të marrëdhënieve Kinë-Australi. Ardhja e zotit Li në Australi në një udhëtim 4 ditor është i pari i një udhëheqësi kinez në 7 vjet, duke shënuar përmirësimin e lidhjeve mes dy vendeve. Si Kina, ashtu edhe Australia do ta shohin vizitën si të rëndësishme për adresimin e çështjeve të pazgjidhura tregëtare dhe konsullore. Diplomacia e pandave ose dërgimi i pandave si dhurat diplomatike ka qenë prej kohësh një instrument i përpjekjeve diplomatike të Kinës. Kina po kërkon të rrisë ndikimin e saj në pajisorin jugor, duke zgjeruar sigurinë dhe lidhjet ekonomike me shtetet ishullore që janë historikisht aleate me Australinë. Kjo ka qenë një pikë tensioni midis kombeve prej vitesh, por marrëdhënie dypartëshe arritën në pikën më të ulët kur ish kryeministri australian bëri thirrje për një hetim ndërkombëtar në vitin 2020 mbi origjinën e pandemisë COVID-19 në Kinë. Përgjigjja e Pekinit ishte vendosja e tarifave të larta për fshirë verën australiane. Me mbritjen e kryeministrit në Adelaide të shtunën, ai paralajmëroi një normalizim të marrëdhënieve diplomatike. Por ndërsa lidhjet midis dy vendeve duket se po përmirësohen që kur Partia Laboriste mori pushtetin në Australi në vitin 2022, dallimet vijojnë të mbeten.